Nuk ka varfër i këto mëna. Ma që fërën mërë vërë. Jo? E ke seriosishtë? Por e? Jo! Shumë mbështetësve, demokratëve, po dhe qytetarëve që janë mërzitur me këtë vendim, e vetë kuptushme që janë mërzitur, sepse prisë një vendim tjetër, është ju them që mos të mërzitën, mos dëshpëron, në fundit të bete asë nuk e kemi njësur, asë nuk e vazhdojmë për logo, për vullë, apo për karrike. Jemi bërë bashkë për diçka shumë të madhe. 2.000 euro për çdo bebe. Lulëzim Basha propozon 20.000 euro kush bën fëmijën e tretë. Çfarë pristi? O zotni, me prit, me zbukuri, me premtime, me zhvillime, me burrën të gjithë. Pse s'i japi fëmijën? Koqet e balës. Për shtresën e mesme shqiptare, për familjet shqiptare, dhe sot është më e qartë se kurrë që Shqipëria meriton, ndryshe meriton më mirë, meriton më shumë. Ndaj ne do të bëjmë gjithçka që kemi. Po ju, çfarë prisni? Do e merrni iniciativën të për çfarë? Të bëni fëmijë të tretë për të marrë 20.000 euro. Zotni, unë jam 85 vjeç. Pse nuk përgjigjet më? Çfarë? Nuk përgjigjet? Jo. E duan ata ata parë të tjera për të financuar tani, ëh, që të investojnë. Ja, ne ja më zotni, se nuk e di për 30 më ajo që ka hik. Nuk bëhet më. Ja. Ti se beson thonë këtë pjesë ka thonë ai, 20.000 euro për asnjëherë. Po për çfarë? Po për çfarë ka thonë më vazh? Është qindra mira njerëz që besojnë në një të ardhmë më të mirë për vendin, po të vazhdojmë betejën tonë, të vazhdojmë përpjekjet tona për një Shqipëri më të mirë. Po, lajmi më i fundit. Po, jam dakord, jam shumë dakord me këtë. Për çfarë? Ishte gjë e mrekullueshme për gjithë se e kanë pranuar dhe vetë që populli ka qenë shumë i varfër dhe kjo ekonomi e ndihmoi si thosh popullin dhe populli është i kënaqur. Boftare që mendoi për ne. Kam qenë Lulëzim Basha para se të fillojmë politik, jam Lulëzim Basha sot e do të jem edhe në çfarëdo pozite tjetër. Ajo që më lidh me njerëzit nuk është titulli, ofici, karrika apo logo, po është përkushtimi ndaj një Shqipërie më të mirë që meriton më shumë dhe do të ketë më shumë. Puna është kush ka takat, ketë takat më di. Takat kanë ai herë për herë çovim të gjithë jeta është pa garanci. E ngrejn dot pirunin. E ngrejn. 20.000 euro tha, po bën fëmin e tretë. O, po mos kena grua më nga ka pëtë gruja. Që të bëjmë? Se thotë dhe me grua, nëse me në këtë gjojnë. Pa mjë. Do të shofësh, do të shofë si biznes, si përmarës. Pastaj, momenti që ti bënë fëmine të tretë, kur merë 10.000 euro, këtu kalon që të paguash edhe taksat, hapësh edhe nipt. Që është biznesmen. Do të shofim dhe këtë punë. Do të amenosh? Do të studim. Unë për prajë stu të vitë futën punë këtë ty, pasaj që të tjapë motiv që të bësh të 4-in, 5-in, 6-in edhe të kryojmë shoqatën tonë të si përmarjes, fëmijët e lumëtër dhe të bashkuar.